Në luftën kundër Ukrainës, Rusia ka nevojë për gjithnjë më shumë armë. Prandaj presidenti rus Vladimir Putin transferoi një pjesë të madhe të industrisë në prodhimin e luftës. Të gjithë kompanitë në dispozicion duhet të prodhojnë pajisje ushtarake, municion ose pjesë këmbimi për armë, duke pasur parasysh se për shkak të sankcioneve është i ndaluar importi I aseteve që mund të përdoren për qëllime ushtarake. Rusia përpiqet të prodhojë sa më shumë gjëra të jetë mundur në vendin e saj. Produktet e industrisë gjermane luajnë një rol të rëndësishëm në këtë sulm. Sipas dokumenteve doganore ruse të marra nga SVR, më shumë se 300 pajisje të prodhuesve gjerman u dorëzuan në Rusi deri në fund të dhjetorit 2023. Shumica e tyre janë makina të mëdha industriale ose të ashtu quajtura makina CNC. Këto pajisje të kontrolluara nga kompjuteri mund, për shembull, të presin çelikun, të përpunojnë fije metalike ose të bashkojnë ato në mënyrë automatike. Prodhimi I pjesëve apo municioneve të makinave apo avionëve është pothuajse I paimagjinueshëm pa pajisje të tilla. Olena Jurchenko, nga Këshilli I Sigurisë Ekonomike të Ukrainës, ka ulumtuar këtë temë për një kohë të gjatë dhe paralajmëron se 80% e makinerive CNC sot punojnë në prodhimin e armëve dhe pajisjeve për ushtrinë. Me makinerit CNC të kontrolluara nga kompjuteri, ju mund të prodhoni shumë më shpejt dhe më sakt, gjë që është veçanërisht e rëndësishme në fushën e armëve, kështu që ju mund të prodhoni armë edhe më vdekje përurse. Dërsa Gjermania është lider botëror në prodhimin e makinave të tilla, me një pjesë në Rusi prej rreth 30%. Makinat gjermane përdoren nga nën kontraktorë të shumtë në prodhimin e armëve ruse. SVR ishte në gjendje të vërtetonte ato në bazë të regjistrimeve fotografike dhe videove. Kompanitë ruse Parsec, Kamaz, NIR ose Industrial Solutions furnizojnë ushtrinë ruse me motorë dhe pjesë për avion dhe raketa. Në të gjitha këto kompani përdorin makineri gjermane. Sipas të dhënave të doganave ruse, makina shtesë u dorëzuan në fund të vitit 2023. SVR ishte në gjendje të identifikonte më shumë se 30 prodhues gjerman, pajisjet e të cilëve u importuan në Rusi vitin e kaluar, shumë prej tyre me bazë në Baden-Württemberg. Rreth 2/3 të këtyre pajisjeve u importuan në Rusi nëpërmjet Turqisë. Ndërmjetësuesit turq të përfshirë në këtë tregti, sipas hulumtimit të SVR, lidhje të drejtpërdrejta me Rusin, disa madje janë themeluar nga sipërmarrës rus. Eksperti I sanksioneve Benjamin Higgenstock I shkollës ekonomike të Kievit bën thirrje për kontrole më të mira në këtë fushë. Anashkalimi I sanksioneve është jashtëzakonisht fitimprurës. Shumë shpesh është dikush në një vend të tretë që I bën këto dhe përfiton shumë nga kjo punë. Por anashkalimi I sanksioneve mund të parandalohet, thot Higgenstock. Në fund të ditës, ne duhet të arrijmë në pikën ku autoritetet e bëjnë të qartë se kontrollet e eksportit duhet të zbatohen. Do të kishte shkelje të sanksioneve nëse prodhuesi gjerman e di që këto pajisje përfundojnë në Rusi, le të themi përmes Turqisë. Kur u pyetën nga SVR, inxhinierët gjerman thonë se ata gjithmonë janë në përputhje me rregullat e sanksioneve. Ata nuk mund të shpjegojnë se si pajisjet e tyre arritën në Rusi, me sa duket ndërmjetësuesit turq kanë shkelur kushtet e kontratës pa dijenin e prodhuesve gjerman, thonë ata. Kjo është e vështirë të verifikohet. Ekspertja ukrainase e sanksioneve, Olena Jurchenko, beson se Bashkimi Evropian duhet të veprojë. Ne kemi nevojë urgjente për vullnet politik në nivel evropian për të forcuar dispozitat për sanksionet. Për shembull, nëse degët e kompanive evropiane marrin pjesë në tregtim me Rusin, duhet të shtrëngojmë sanksionet edhe në sektorin bankar. Kjo do të ndihmonte. Kompania Walter Maschinenbau nga Tübingen është rënditur 11 herë në dokumentet doganore ruse në vitin 2023. Dërgesa të tilla, sipas ulumtimit të SVR, mund të ndodhin edhe sot e kësaj dite. Shitësi me shumicë ruse aktualisht po ofron një makinë krejt të re, Walter, të ndërtuar në vitin 2024. Për më tepër, një numër I madh I makinave Walter përdoren nga kompania ruse NIR-SHA, një kompani, sipas forcave të sigurisë ukrainase, furnizon ushtrinë ruse me motor për aviona dhe raketë. Kompania Walter nuk ju përgjigj asnjë prej pyetjeve të shumta të SVR. Në disa video, SVR ishte në gjendje të identifikonte pajisje nga kompania Heller, nga Nürtingeni, në disa kompani ruse, të cilat punojnë për ushtrinë ruse, duke përfshirë Parsec dhe Kamaz. Të dyja këto kompani janë të përfshira në industrinë ruse të armëve. Kompania Heller ju përgjigj pyetjes se ajo është në përputhje me të gjithë rregulloret mbi sanksionet dhe se nuk mund të shpjegojë se në cilën rrugë dorëzuan pajisjet e tyre në Rusi vitin e kaluar. Edhe këtu, sipas ulumtimit të SVR, janë përfshirë ndërmjetës turq. SVR identifikoi më shumë prodhues gjerman të makinerive, produktet e të cilëve përdoren nga nënkontraktorët rus e industrisë ushtarake. Shoqata e inxhinierëve mekanik gjerman njoftoi në lidhje me këtë: "Ne nisemi nga fakti që prodhuesit e makinerive dhe impianteve respektojnë rregulloret për sanksionet dhe ligjin. Shoqëritë apo ndërmjetësuesit që nuk respektojnë rregulloret ligjore që zbatuan për to, kryejnë vepër penale. Ne refuzojmë pezullimin e dërgesave në Turqi." Eksperti I sanksioneve Higgenstock nga Shkolla Ekonomike e Kievit supozon se kompanitë gjermane nuk janë gjithmonë të informuara që produktet e tyre arrinë në Rusi, por nëse përpiqen, ata mund ta kuptojnë këtë.
Hilgenstock kërkon shtrëngimin e detyrimit të kontrollit për kompanitë, sepse do të bënte një ndryshim të madh nëse një kompani do ta dinte se përfundimisht mund të kishte probleme ligjore dhe të përballej me gjoba nëse do ta bënte. Ndaj duhen ndërmarr hapa për kontrollin e zinxhirëve të furnizimit,